Në të gjitha kishët katolike në Maltëzi, besimtarët e krishterë shqiptarë mblodhën në festën e shenjtë të Krishtlindjes. Duke u lutur për paqe dhe qetësi, dashuri dhe gëzim, besimtarët kanë kryer rritet fetare në një atmosferë festive. Edhe në kishën e Shën Markut në shtojtë të komunës së Ulqinit, mesha nisi me këndimin e liturgjive me të cilët urojnë besimtarët. Famullritari i kishës Don Frani vuri në dukje se festa e shenjtë të Krishtlindjes i mbledh besimtarët e të gjitha feve. Krishtlindjes janë një në festat ma kryesore të kishës katolike, të besimtarët katolik, e në veçantari të populli shqiptarë. Një mënyrë veçantë kshnelat ose Krishtlindja kremtohet në familjet tona, në venet tona, në mshatrat tona. Sa është festa e fëmijëve, festa e trive, festa e plesve, festa e të gjithve gati kishim në thonë, ashtu që aty ku jam rritur në Klezën, Cilën Ljare, e tjetër e kanë festuar bashkut me ne edhe muslimant, edhe pse janë fest tjetër, por ata e besojnë se edhe në Koran shkruan për Krishtin. Arqipeshkupi i Tivarit, zoti Zef Gashi, uroi të gjithë besimtarët që me festën e Krishtlindjes të vijë drita paqes dhe shpresës. Vetëm me besim dhe shpresë mund të tejkalohet shqetësimi, dhimbja dhe frika, tha zoti Gashi. Edhe zyrtarët malazez dhe përfaqësuesit politik të shqiptarëve në Maltëzi uruan që kjo fest i bashkoj njerëzit me ndjenjën e gëzimit dhe të paqes, duke e thëdhuar harmoninë ndërnjerëzore dhe ndërfetare. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Alisalej.